Mirëkthyer, mirëkthyer ju të mëngjesit, sigurisht për pjesën e fundit të kafeinës në TVN Radio 105.7 me Flavio deri në 10:00. Do flasim për ca çështje serioze, sigurisht ka shpesh të ftuar psikolog në emisione, ne nuk e frekuentojmë atë opsionin, megjithatë ka diçka që na bëri shumë përshtypje javën e kaluar, ishte e mbushur me ca lajme makabre, gjithmonë zakonisht kur është verë, ndizën gjakrat, nuk ja përtojnë fare krimit as në rrugë as në familje, por kjo verë më duket ishte pak më hot në nivel pervers se që duhej dhe kemi parë ca krime seksuale në familje, ca predator që po e kërkonin prenë tyre brenda mureve të shtëpisë. Dhe kemi ftuar një nga psikologët më simpatike të qytetit, Aurela Galliu. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Flavio. Si jeni ju? Kështu të flisni gjithë ju psikologët. Sa herë ftojmë psikolog, kështu sikur të vënë hipnozë. Mirëmëngjes. Atëri të dashkë psikolog që të vrasin. Oh, sigurisht, sigurisht, nga ato që të na ndezin, na zgjojn. Aurela e bëra parashtrimin jo më kot. Javën e kaluar kishim raste që i pam nga emisionet e ndryshme, nga edicionet e lajmeve. Sigurisht çdo verë ka një shtim të brutalitetit, të agresionit, të agresivitetit të shqiptarëve, na ndikon pak dielli, më sa duket. Çështja është, nuk kishim arritur ndonjëherë në këto nivele, që brenda një jave kishim katër raste të ndryshme. Pse kjo çmenduri, pse kjo devijancë? Është e vërtet, Flavio, si që edhe ju e përcollët shqetësimin, kjo është një shqetësim, mendoj unë, që prek gjithë komunitetin tonë, naturisht, kur rastet të tila ndodhin brënda familjes, aty ku ne nuk i perceptojmë dot që mund të ketë abuzime në lidhje me seksualitetin, ndërkohë që prindrit i shohim gjithmonë si ata iluminusit jetësor, sigurisht jetës tonë, për të na treguar dhe rëfyer se si duhet të ecin fëmijët në jetën e tyre, qoftë kjo lidhur me anën emocionale, me seksin apo edhe mbarvajtje tjera edukative që mund të jenë sociale, kulturore dhe më gjerë. Problemi është që në qoftë se ne do t'i shtrojmë një analizë të kësaj natyre, gjejmë shumë faktorë që ndikojnë, të paktën në kontekstin shqiptar, që këto raste jo të shtohen, sepse ne duhet të pranojmë që kjo forme abuzimit ka ekzistuar. Thjesht, impakti i medias ka bërë të mundur që njerëzit të marrin guximin dhe të flasin. Dhe në qoftë se ju e vini re, sapo tregohet një histori në lidhje me një abuzim seksual brenda familjes, dikush tjetër që është viktimë po i të njëjtit problem, të njëjtës natyrë, sigurisht merr guximin dhe ai dhe del media dhe e tregon. Dhe neve na duket sikur numri po rritet, por në fakt numri mund të ketë qenë edhe ky, numri mund të jetë edhe më i lartë dhe këto raste mbeten në fshehtësi dhe nuk tregohen. Problemi në këndvështrimin tim vjen si pasojë e mos luajtjes së roleve kryesore që prindrit kanë në edukimin e fëmijës. Pra, por kemi prindër të paedukuar për çm prindër i bie. Të paedukuar, po, dhe të papërgjeshëm. Sigurisht që përbën problem dhe mënyra e se si ne i përkushtohemi fëmijëve. Sot unë shoh një tendencë që baballarët kanë filluar të kushtojnë më shumë rëndësi edukimit të fëmijëve të tyre. Por nuk mundemi ne të pretendojmë që një baba mund të edukojë në të njëjtën formë vajzën, mund të edukojë në të njëjtën formë edhe djalin, sepse vajza ka nevojë për një prezencë më të lartë femërore, pra të nënës, për kujdesin e saj, për mënyrën se si duhet ta edukoj vajzën që zhvilloj edhe atë lidhjen shpirtërore dhe personale me babain. Në qoftë se ju e vini re, problemi që shfaqet në lidhje me abuzimet seksuale gjithmonë vjen në familje në të cilat prindrit janë të divorcuar dhe fëmijët janë darë, dikush ka qëndruar me babain dhe dikush me nënën. Unë, për të thënë të vërtetën, në prezencë të këtij profesioni kam kuptuar që në një proces divorci është shumë e vështirë që të merret një vendim që fëmia që është e gjinisë femër po t'i lihet babait, sepse sigurisht që varet se si edukimi seksual do të fillojë ti induktohet këtij fëmie. Në qoftë se një baba fillon dhe puth vajzën në buzë, sikurse kemi parë masivisht që përgjithsisht po baballarët i puthin vajzat në buzë, po i përkëdelin, i mbajnë afër. Këto janë disa sjellje që në mendimin tim dhe në gjykimin tim duhet janë shumë të reduktuara. Këtu fillon dhe zhvillohet ai afeksioni i cili mund të nxjisë edhe sjellje të kësaj natyre duke kaluar deri në abuzim seksual. Është një afeksion i pakontrolluar. Nuk mund të them që kjo mund të ndodhë tek njerëzit normal, ë? Okay, ka diçka që ka një terren devijues. Patjetër, ka terren devijues, patjetër, dhe këta persona duhet t'i nënshtrojnë disa testeve psikologjike për të kuptuar se çfarë ndodh në psikologjinë e tyre, sepse këta vërtet abuzojnë fëmijët, por
në mendjen time shtrojnë disa pyetje. Një baba i cili abuzon seksualisht me vajzën, a mund të ketë abuzuar seksualisht edhe me fëmijët e tjerë të komunitetit? Teksa e rinë të bëjtik vajza, mendoj se kjo është e zauruar. Prandaj, ne nuk kemi vetëm një individ i cili është kontingent i rezikshëm për familjen, por ai bëjt i rezikshëm edhe për komunitetin. Pra kemi një pedofil vërdall, bie. Pa tjetër që po. Gjo, para se ta shtrojmë këtë diskutimi pak më te, do më duhet të ndërpres për të respektuar një nga dëgjuesit tanë që po na telefonon kam përshtypjen. Duhet na ketë telefonuar edhe pak më herë, dakord, të regjia, sa ta sistemojmë me këtë lidhjen se është teknologjia, ke parasysh, nuk kam përshtypjen se ka telefonuar për çështjen e familjes shqiptare, por duhet ketë një shqetësim tjetër me sa po më thonë nga regjia. Regjia? Okej. Okay. Dakord, edhe pak çaste miq të dashur, sa të bëhet gati lidhja telefonike për të rikthyer pastaj për diskutimin për këto lajme makabre që kemi parë në për edicionet tona informative dhe ca zhvillime të çuditshme. Ok? Dakor, do e kemi pak më vonë kam për shtypjen, sa të sistemojnë. Për të rikthyer, çështja është, e para një sqarim që ndoshta është pak sa i paqartë. Ky pedofili që fillon nga shtëpia vetë që edhe këtë në histori nuk e kemi parë. Kemi parë këta predator, këta gjyëtarë seksual që të mos kryen aktivitete devijante në familjet e tyre. Tani, ky është variant shqiptar, kjo skem shqiptare, ç'a ndodhë? Ne nuk mund të themi që kjo ndodh vetëm në Shqipëri, okay. Sepse sigurisht ne duhet jetojmë në botë, të kuptojmë se nëse këto raste janë reale, por nuk mund ta pranoj dot dhe them që ndodh vetëm në kontekstin shqiptar, për të vetëm në arsye. Sepse ju e dini fare mirë që Shqipëria është i vetmi vend që ka mbrojtur me fanatizëm familjen. Që do thotë, nëse në Shqipëri ka filluar të devijojë kjo pjesa e dashurisë dhe kujdesit ndaj familjes, mendon në botë çfarë bëhet, ndërkohë që po, gjërat janë ndara, fëmijët dalin shumë herët nga shtëpia, ka një lloj pavarësie të cilën ne në Shqipëri nuk e gjejmë dhe mendoj që terreni është edhe më i zhvilluar jashtë. Diçka për cilën rrallë se flitet? Okej. Okay. Dakor, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni ju? Faleminderit, uroj shumë, Fabio, për këtë emision ka të bukur që më bëzdo gjithë. Faleminderit, përpiqemi. Unë të ndjek sinqerisht, unë jam një gjyshe. E vlerësoj. Jam, para një që Shqipëria ka shumë probleme, shumë hallesh. Në zdi ku ta zëshë ku ta lëshë. E rishtë e patët këtu për familje, për konfilokun, për teatrin, ta një dhe kjo vajzë që fletë shumë dhe kjo për këto bëmat shqiptare. Okay. Së sti zdi ku ta të lëshë dhe ku ta përëshë. Me gjitha të. Unë, bora dhe që desha të komunikojnë diçka për teatrin. Po, më thoni. Kjo që e keni tani është shumë rëndë, dhe më thonë të abuzosh të familje me shvajzën të edhe, kjo është të vrasin vetët. E gjitha të, unë e kisha mendimi këtë atri. Po më thonë. Desha të thëmë, unë jam një zonjë, një lërë, rritur këto në Tiranë, martohem në Tiranë dhe jam gjyshë. Ok. Po që të thuash për të atri, të prishë të atri, unë dhe duket një absurditeti papar. Pse, nuk jemi kundra, nuk jam kundra për i ndërqimin e i teatrit të ri. Absolutisht po. Mm-hmm. Por, ama dhe teatrin e vjetër, njeriu ka jetën, ka kujqimet atje, të bëhet ama monument kulturës, ka asgjë të keqe. Pse pikërisht atje? Pse të prishur diçka një teatre që në sotë drejtët, unë e kam frekuentuar shumë, jam kënaqur në atë teatrin ton, aktori është jep dramën, kurse shikon dhe fundit e rjeshtit të spektatorit. Okay. Pra, ajo është një sal e mrekullueshme. Pse, këtu më vjen keq që një pjesë e këtyre aktorve në fillimet e saj e tham jemi kundra prishjes, dhe pastaj u blen ushqitës e që bërë po natyre, ndërgjegjen e tjena talë, do t'i vrasi ndërgjegje tërkon, që e këthevëm, pse? Pse më lindë pyetja nga se qytetarë një gjyshe? Pse të e të ndosë me aktorët që edhe ishin kundra e tani janë pro? Se janë kaq njerëzit kaq abuziv dhe vetë, pastaj dhe në opinion. Kështu që bravo atyre aktorve, bravo dhe popullit shqiptar që të rri aty dhe kur mos të prishet. Po çfarë shkitore ka mo, që vjen më sot ky mua prazë këtu? Çfarë të prazët e këti? Po pse di tani kështu bëhet? Qyre se këtu s'ka gjukat kështë e tuse, këtu s'ka zje. E dhe sot popullit ligi, po ligi në bërdot ky mua. Këtë e dori me 10%, për ka më tëllë në djelë, këtë dori me 10% në që qështë gjithë e zbotim, edhe i mështë që zgjodhi vetë,
Së më sëmë gjë, o të rejta. Oke, oke, dakord, zonë, falenderit shumë dhe juroj një ditë mbarë, nuk mund të vazhdoj me gjatë, me gjithë se e kuptuam thelbin e telefonatës së zonjës, dakord, i rikthejmë pak diskutimit me psikologën tonë të dashur Aurela Galliu, po thonim dhe të kërkojnë ndjes Aurela për këtë shkëputje nga biseda jonë. Çështja është, a ka një mënyrë, apo një mundësi, apo diçka që shoqëria si e tërë mund bëj për të qëndruar sa më larg nga këto situata dhe për të lejuar sa më pak nga këto situata? Atëherë, kjo është një sjellje individuale, e gjitha nis nga formimi dhe kultura e që merr në familje, zhvillon me kalimin e kohës, terreni që frekuenton dhe gjithë elementët që kontribuojnë. Sigurisht, në rastet kur ne kemi të bëjmë me anomali të sjelljes, me problematika të cilat i gjejmë tek individi, probleme psikologjike, këto raste duken pak të vështira për të shmangur, sepse që një individ të shkojë tek një psikolog nuk mund të lind aftësia vetë spontane. Dhe të thotë që unë duhet të shkoj një psikolog dhe të kurojnë për problemin tim. Shumica nuk e pranojnë që e kanë. Duhet të ketë një familje shumë të fortë, një shoqëri shumë të fortë e cila ta evidentoj problemin dhe të ketë dashamirësinë, të dashamirësinë që jo vetëm ta denoncoj, por edhe ta udhëzoj që ta bind, kjo, ta ri të kurohet në lidhje me problemin që kanë. Kjo është pikërisht pyetja ime. Duket sikur ky liberalizimi që na ka ndodhur, ky instagramimi i karakterit ton, e ka shmangur nevojën për një moral publik. Pra, nevojën për një kod sjellje që ndikon dhe jetën tonë brenda mureve të shtëpisë. E qartë, është vërtetë. A mos është nevoja që ta rikthejmë një kod sjellje, ndoshta nuk është nevojë të fusim ligjin e sharjes, po një gjë, një kod më ne të rrept. E kuptojnë, ne nuk mundemi kursisir që të nëzisim diçka të tila, nuk është qështja se ne bëjmë një jetë liberale, por se konceptin bi atë të qëfar ne kemi quajtur tabu dhe skandal ka ndryshuar me kalimin e kohës. Dhe kur shikon disa persona dhe dëmë tënë që fillojnë zhvishen, ose që mund të hedhi një foto në Instagram e cila nuk mund të duket normale, nga koncepti që ne kemi marrë në të kaluar nëso duket fare normale, këto imitime të cilat ne përcjellim zhvillojnë një formë normalitetit të sjelljes e cila nuk i bën më përshtypje publikut. Okay. Problemi nuk është këtu, nuk është problemi se shqiptarët zhvishën, nuk është problemi se ne bëjmë disa foto të cilat nuk na duke normale hot, nga e kaluara, që mund të jenë hot, si që thua ti. Problemi është tek ajo çfarë individi zhvillon në karakter dhe ka në mendje, domethënë mendësia e tij. Sepse teksa ne zgjedhim që të jemi shumë të hapur dhe duke bërë këtë profilin ton publik me foto të kësaj natyre, duhet të zgjedhim të vendosim dhe ato balancat tona të sjelljes që i shkojnë për shtat edhe për shtatshmërisë që ne kemi krijuar me pjesën e anës sociale, në rrjetet sociale. Ama nëse ti në karakter je një njerëz i mbyllur, nuk mundesh dot të pranosh disa gjëra të kësaj natyre dhe nga ana tjetër na shfaqesh një person që është shumë liberal në rrjetet sociale, unë mendoj se këtu kemi të bëjmë me një problem psikologjik. Problem, një tjetër problem. I tipit karakterit që normalisht dhe personalitetit dhe mund të themi që kemi të bëjmë me persona me më shumë se një personalitet. Qartë, edhe ca bipolarizma të rastit. Pa tjetër. Dekord, me gjithë diçka për cilët nuk flitet shumë edhe dhe themi lijet pak në hije, sigurisht të denoncohet ky monstra, problemi është, ne nuk e kemi të qartë impakti afatgjatë që ka të këto vajza, të këto bia, të këtyre njerëzve që janë abuzuar nga këta, se si do ndikoj kjo dhe sa mund si ka rekuperimi, që nuk e di sa e mundur dhe jetë, për me gjithë të në këndvështrimin tëndë. Si mund ndodhi seksual, një rikësim normal në karakter, nëse mund ndodhi. Abuzimi seksual njëllë shumë të thella në sigurisht për personalitetin e individit e cili e përjeton, por pa tjetër edhe në mendjen e ti. Dhe sigurisht që kemi të bëjmë me një ngjarje e cila cilësohet si traumatike në jetën e personit. Varet nga tipi, karakteri i individit, se sa është i aftë ai të gjeneroj aftësi për të rikthyer në jetën normale. Por përgjithsisht në këto raste traumat që fitojnë janë realisht shumë të rënda dhe kërkojnë një kohë shumë të gjatë trajtimi me profesionistë të fushës, siç mund të jenë edhe mjek në këtë rast, siç mund të jenë edhe psikolog, siç mund të jetë edhe prezenca e të afërmve shoqërisë, familjes, të cilët nuk duhet ta gjykojnë këtë lloj fenomeni të ndodhur, janë disa elemente të cilët kontribuojnë në rikuperimin e individit, pra për ta kthyer atë në jetë normale, por për të zbehur disi dhe traumën. Nuk mund të themi që trauma mund të zhduket me një herë dhe mund të zhduket përjetësisht. Në momente në të cilat do të ndodhet po në të njëjtat situata, apo që do të jetë në një marrëdhënie personale, të siguroj se këta persona, të cilët janë abuzuar seksualisht, nuk mund ta përjetojnë njësoj marrëdhënien seksuale si personat normal. Por duhet një kujdes shumë i lartë. E di çfarë më shqetëson mua, Flavio, diçka që nuk preket edhe shumë
shumë në media, por edhe ne shohim është një pjesë tjetër e medaljes e errët. Duke qenë se ne e dim pushtetin që media ka dhe siç thash, njerëzit marrin guximin ta denoncojnë një rast të tillë, ndodh edhe pjesa e abuzimit që ne nuk e shmangim dot. Okay. Pra, nëse fëmijët kanë filluar kohët e fundit adoleshentët pjesërisht, fillojnë dhe i kërcënojnë prindrit e tyre, duke dashur që ata të jenë liberal me fëmijët dhe duke kërkuar që të konfirmojnë sjelljet e tyre. Në momentin që hasin në kundërshtim, lindin edhe situata të cilat nuk janë të vërteta dhe që mund të përdoren në të njëjtën formë. Pra, nëse unë dëgjova të denoncuar për përdhunime ndërkohë që s'kishin ndodhur gjëra të tilla. Dhe format e abuzimit ne nuk i shmangim dot. Edhe media nuk mund të bëjë dot një filtr të saktë, sepse nuk mundet në bazë të mënyrës dhe kushteve cilat ka që ta filtroj këtë informacion dhe ta zgjedh ta transmetoj. Por sigurisht që ekziston një e vërtetë, ekziston edhe një formë abuzimi. Prandaj duhet pasur shumë kujdes. Unë i sugjeroj shumë prindërve që të jenë të kujdesshëm me fëmijët e tyre. Ata duhet t'i dëgjojnë fëmijët, duhet zhvillojnë biseda me ta. Nuk munden kurseci që çoftë edhe tema të nxehta? Po patjetër, këto janë shumë të rëndësishme. Unë Flavio kam folur shpesh për edukimin seksual që unë shoh ende tabu në Shqipëri. Okay. Të siguroj që shumë nëna kanë shumë turp të flasin me vajzën e tyre mbi seksualitetin, por kjo nuk është turp. Kjo është një gjë e nevojshme në një shoqëri si kjo e jona. Masë duan pak thret, drejtim edhe se si ti qasen asaj bisedës për seksualitet. Patjetër që po, mund të shkojnë të orientohen në një psikolog, mund të shkojnë të orientohen në një profesionist tjetër të fushës në mënyrën se si ato duhet t'i referohen dhe fjalët që duhet të zgjedhin për ta shpjeguar këtë gjë. Por kjo në një shoqëri si e jona, e ditëve të sotme, ka nevoja imediate të kulturës dhe edukatës seksuale e cila nuk duhet të mbetet vetëm në fatin e zhvilloj mësuesja në klasë një lëndë apo nuk e bëri. Sepse nëse ne do të lëmë këtu, sigurisht që nuk do të ketë absolutisht një feedback pozitiv mbi mënyrën se si të rinë do të perceptojnë seksin. Prandaj është shumë e rëndësishme që ato njohuri që merren nga familja brëndësojnë tek individi dhe sigurisht zhvillohet një formë kujdesi e vajzave kryesisht, pastaj e djemve mbi mënyrën se si të orientojnë, nëse kanë të bëjnë me një ndjenjë, nëse kanë të bëjnë me një formë të një dashurie dhe të perceptojnë se çfarë quhet lidhje dhe çfarë nuk quhet lidhje, çfarë quhet abuzim dhe çfarë nuk quhet abuzim. Dy pyetjet e fundit shkurtimisht fare, siç qon kemi në limit të kohës. Çfarë probleme ke ti me komshin të tu? Komshin të mi nuk i një farë. Më mirë, shmang problemet, ku shmang edhe komshin. Por ja, do t'a them, do t'a them. Sepse kryesisht, pavarësisht se ne jetojmë në Tiranë dhe duket si një qytet që ka shumë zhurmë, ka shumë lëvizje dhe ti nuk mund t'i njohësh dot njerëzit me cilët banon. Ka disa, Flavio, që t'hyn, mund në shtëpi, mundësisht ti ka shumë probleme që ti nuk i di, por rinë të përgjojnë aty te dera, se çfarë je duke bërë, se çfarë po diskuton, apo të rre burja, apo të rre. Dhe pastaj dalin poshtë te kafeneja dhe i marrin muhabetet e tua, të cilat nuk janë reale, po i diskutojnë aty se nuk kanë si të shtyn ato 5 orë në kafe. Kryevepër ti, besoj e bindu që kjo është episodi më i mirë i mëngjesit. Patjetër, me ty në krye, sigurisht. E dia, miq të dashur, ju faleminderit një herë radh parë. Ishte kënaqësi. Edhe për ju të gjithë që na keni ndjekur sot, na keni shkruar, na keni dhënë një sy dhe një vesh, faleminderit shumë. Do rikthehemi nesër në orën 7:00. Tani po ikim me vrap që t'ju lë të lirë të shihoni jetën tuaj. Puç puç do po shafime.